Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Të nderuar miqtë e emisionit tonë Meditime, mirëseerdhat. Dhe sot ne do vazhdojmë të bisedojmë meditimet. Sot kemi zgjedhur të flasim meditime rreth çështjeve të adhurimit. Hoxh, mirëseerdhat. Mirësegjithë. Allah e trujt. Hoxh, ne kemi thënë për herë dhe vazhdojmë të themi që qëllimi i emisioneve tona nuk është thjesht informim, por është që ne të edukohemi mes tyre, të bëhemi produktiv në qëllimet që kemi. Dhe qëllimi bazë është adhurimi. Cilën në flasë dimi në adhurim. Adhurimi, a ka fshetësi dhe është fjale përshtashme nëse përdorim fshetësia adhurimit? A është fshetësia e, atyri, më thënë, vetëm disa dinca fshetësi, apo si mund të përdorim? Bismillahirrahmanirrahim, Allahun në falënërojmë dhe vetëm për ti ndimë dhe falën kërkojmë. Sa i përket meditimit rrëth adhurimeve, mendoj se është një nga meditimet më fisnike, që ka mundësi të përfshihet në to robi. Adhurimi e ka aspektin e tij formal. Dhe formaliteti i adhurimit është i rëndësishëm, për shkak se është manifestimi i jashtëm që reflekton mënyrën dhe formën e këtij adhurimi në raport me Zotin e Gjithësisë. Mirë po, nuk duhet ta kuptojmë se adhurimet që Zoti i Madhnuar na ngarkoi me to janë apo përfundojnë tek forma e tyre. Nuk ka asnjë adhurim që Zoti i Madhnuar na e mësoi dhe e kërkoi prej neve e që ai nuk e ka një rol të caktuar në raporte mes neve dhe Zotit ton. Prandaj kërkohet një fisnikrim i raporteve mes neve dhe krijuesit ton. Kërkohet një raport kualitativ, cilësor i cilësisë që Zoti Gjellewale e përcaktoj dhe kërkoj. Dhe nuk ka mundësi robit të lidhet me Allah ndryshe pas për mes adhurimit. Kjo është kusht. Në anën tjetër, nuk ka mundësi të ketë që ndryshmëri të kësaj lidhje përveç se për mes adhurimit kualitativ. Kjo është lidhja që duhet të kuptojmë. Andaj, lidhja me Allah në bëhet për mes adhurimit. Dhe adhurimi është manifestim praktik i mësimeve hinore. Për mes formëve të caktuara, kështu bëhet lidhja. Ndërsa, qëndrushmëria e kësë lidhje bëhet për mes kualitetit të adhurimit. E kualitetit i adhurimit nuk është, do tëtë, nuk është i ndërlidhur shumë. Ka një ndërlidhje, po thëmë kështu të vogël, por jo vendimtare me formën. E atëherë, qëka e përcakton kualitetin e adhurimit? E përcakton diçka që shkon për te i kësoj forme. Aja që quhet shpirti i adhurimi, brendia e ti, apo dhe fshehësia e ti. Sekretit e adhurimi dhe fshehësit e adhurimit janë ato që e japin kuptim real të adhurimi. Dhe i japin gjallëri këti adhurimi që për me kësoj gjallërie të gjallëruat zemra. Dhe si e til të funksionaj në rolet e saj që i ka për balë kryusit e saj. Nga se gjdo gjymëtyr që Allahu Gjallewala në edha, ka një rol caktuar të kryen. Dhe në momentin kur kjo gjymtyr nuk e luan rolin si duhet, atëherë shkaktuan dy dëmë të mëdha. Dëmi i parë është se shmanget mundësia e përfitimit të kësaj gjymtyre për të cilën e krejë Zoti i Gjithësisë. Dhe me këtë humbim mirësi dhe begati dhe dobi të shumta. Dhe në anën tjetër, ajo duhet të jetë në përdorim dikun. Dhe në momentin kur nuk është duke u përdorur që ta luan rolin e duhur, atëra ajo përzihet në rolet e tjera dhe kështu bën dëm të dyfisht. Kjo vlen për çdo gjymtyr. Për dorën, për këmbën, për syrin, për veshin, për çdo gjë. E në krye të kësaj detyre është zemra. Edhe ka detyra. Detyrat e zemrës janë kryesore të ndërlidhura me Zotin.
Zemra nuk ka të bëj, brendia njeriu, zemra e tij nuk ka të bëj shumë me gjëra të prekshme, të jashtme. Kontakti me to e ka aspekti jashtëm i gjymtyrëve. Nëse ajo ka komunikim me Allahun e manduar. Pra e duhet që kjo zemër të fisnikrohet. Kjo zemër të ketë një komunikim kualitativ me Zotin e gjithësisë, jo çdo komunikimi. Prandaj edhe sot për shembull ne dëgjojmë që ka fakultete, madje ka edhe mundësi të shumta që njëu të studion në botën e gjërë të komunikimit, që të komunikojmë. Dhe qeverit përsaktojnë zëdhëns i cili din të bën komunikim kualitativ me masën e njerëzve. Din të ja përdigje, jo që dhe kene e vendosin. Dhe gjithë kun është kështu. Andaj, ajë që komunikon me Zotin, nga ona jonë është zemra jonë. Andaj duhet zemra të jetë nivelin më të lartë të kualitetit të komunikimit, kur bie fjala me lidhen me Allahun e manduar. E kush ja sjell kët, ja sjell njohje fshehësive. Sa më tepër kjo zemër shijon fshehësitë e këtyre adhurimeve, aq më tepër ngritet cilësia e komunikimit të saj me Allahun e manduar. Sa më tepër, sa më pak kjo zemër njeh nga këto fshehësi dhe sekrete, aq më e dobët është në komunikim, atëherë këtë rol të komunikimit i ia lën gjymtyrë. E gjymtyrët nuk kanë rol me komunikim me Allahun. Ato kanë rol me e manifestu në shprimin dhe Allahut. Jo komunikim me Allahun e manuar. Dhe kur zama nuk e bën këtë rol, atërë bët problematike komunikim me Allahun për me gjymtyrëve. Nga se formaliteti është ai që e ruan brendin. Kashtë më rëndësi, por është i rëndësishëm momentin kur egziston brendia. Por momentin kur nuk egziston brendia, atërë do të mbulesa apo ajo që mbështjellsi nuk e ka ndonjë vlerë të caktuar apo ose që vlen të theksohet, dua të them. Prandaj adhurimet nga ky aspekt domosdo kanë fshehtësi dhe këto fshehtësi nënkuptojnë ato aspekte dhe ato objektiva që synojnë të realizojnë për te aspektit formal. Andaj kemi quajtë fshehtësi se aspekti formal është ajo që duket. Ajo që duket. Ndërsa ajo që nuk duket dhe është për te këtë dimensionin formal, kjo është fshehtësi. Mund të jetë disi shqetësuese fjala fshehtësi. Tash dikush mendon, po unë vetëm mësua namazin, unë mezi mësua surën Fatiha, mezi i mësua me ndarë çotet, tash çfarë duhet nga fshehtësia? Jo, nuk po flas unë në aspektin e vlefshmërisë së adhurimit. Gjasa ato vlefshmëria ka të bëjë me çështje juridike që janë çështje të jashtme. Merr abdes, falësh në këtë mënyrë, i plotson kushtet, i plotson shtyllat, i plotson obligimet, falësh si duhet, në kohën e duhur, i ndan rrecat që duhet, ti e ke kryer obligimin të ndaj Allahut të manduar. Në kuptimin formal. Mirë po, a është krejt ajo që Zoti ka kërkuar prej te kjo? E këtu e mëtutje roli është i njohjes së fshehtësive të adhurimeve, të cilat fshehtësi janë vetëm takimin e parë, por mëtutja pastaj bën shoqërues i njeriu të bën diçka shumë e afër me të, madje vëllai nderuar, njohja e fshehtësive dhe zbulimi i tyre shndruhet në një shoqërues shumë më të afër se vetë forma, se vetë formaliteti. Dhe ajo bëhet baza dhe origjina që e shtyen njeriu drejt adhurimit të Allahut të manduar. Inshallah, ne do të vimë për tjera si zbulojmë fshehtësinë. Sekretet e vërtetat të tyre të kësaj fshehtësie, mas nikim përshkrimin dhe kthehemi në studio. Mas përshkrimit vazhdojmë emisionin meditime rreth fshehtësive të adhurimit. Tokës i dhash një puthje dhe puthjen e futa në gji. Kjo si shenjë mirënjohje se dhe unë nga balë të vijë. Toka buzqeshi, arum dhe u lëshoj, ndërko mirë njohja, qau dhe brit ma lëshoj. Tokën më me deshe e mirë njohës je, po si val harove këmbi krytke. Kush e mban tokën, qjejt e detet, kush lërgon ersiren që dritat të mbetet. Kush jep shpirt e kush fal jetë, kush të mundësoj mendjen e ta njohësh tokën.
ai që të dha dije e të nështroj botën. Si i tha këto fjalë, mirë njohja u largua, plogështie në zemër mu shduke mu shua. I mbatha këmbët me vrapin e dritës, nxitova tek mirësia në kuvendet e dritës. Mbi kryet kupolla në ajër ezani, në qendër hutbeja imami e Kur'ani. Pezull ndërthurur me lajket e dritës, me krahët e tyre i zën pritën frikës. Qetësi, dashuri, mëshirë, gjithçka e ka kapluar, sepse mëshira e Zotit është deti pashtiruar. Tash unë pi nga burimi babai tim, të cilit Allahu i mësoi dijen, të cilën e dim, me dije të fes dhe të dunjas, jam robi Allahut dhe jo i paras. Botën, nëse kam shansin të drejtoj me ndërshmëri, me dije në fituar të falë veç drejtësi, i lavdëruar dhe i falendëruar qofsh o Zoti im, që robin tënd të nënshtruar e ngritën në mirësi. Të nderuar miq, jemi kthyer përsi në studio për të vazhduar bisedën tonë. O Xhimi, ke meditime rreth shëftësive të adhurimit. Ai nuk është një fshehtësi për të tremur, thënë, por është një lloj, nëse do mlesh ta thëgjoj, një perde për të hequr, për të shijuar vërtet atë që ti e praktikon. Si ta zbulojmë këtë fshehtësi? Fshehtësitë e adhurimeve ne nuk i dim. Pos për aso në ka lemru Allah i manuar. Dhe fshehtësitë e adhurimeve do të thotë janë përtej mundësis njëzore të gjitha me izbulu. Ne mund të zbëm disa, për gjithë më themi, Allahu e din sa ka për tyne. Për shambull, ne do të lasim me siguri dhe për namazin, për një shambull praktik i këti meditimi. Ne përmendim disa përfitime nga tekbiri fillestar, apo disa fshehtësi që te i kalojnë shprehen Allahu Akbar, janë përtej kësa i shprehje. Por nuk mund të vendojmë pikën të themi se gjitha janë këto. Allahu e din sa ka. Allahu e din pse ka vendos që hyre namazet me Allahu Akbar. Na nuk e dim. Apo? Por edhe nuk mund të themi se nuk dim asgjë. Nuk e dim të tërën. Por diçka nga ajo dim në bazë ose që Allahu na ka mësuar. Prandaj, fshehtësitë e adhurimit, dietarët i kanë zbuluar në bazë të asaj që Allah në ka lemru. Për shambull, Allahu Gjelle Gjelalu ka përmendur se Kur'anin e ka zbrit për të bërë njërës të lumëtur. E ka zbrit Kur'anin për të bërë njërës të lumëtur. Dhe lumëturia nënkupton prehjen shpirtrore, qetësin shpirtrore, nënkupton gjithashtu pajtueshmërinë me atë që të ndodhë, se në qëse njëri ju për gjithë dhe vogët më dhe shqetsohet, s'ka lëmëturi. Lëmëturi është të deshtë të lundrash në ditë në turbulluar. Apo? Pa ju dërzuar dalgëve, dhe pa u shqetsuar për to. Ti kuptash normal, është deti kjo, është normal të trazot. Andaj, kuptimi i normal, i turbullimit të dalgëve të detit, dhe i sprove, dhe lundrimit i vazhdushum, dhe i qëlimit tënd, pikrisht është lumturi. Andaj, si arrijet kjo? Për mes adhurimit. Për ndaj e kuptojmë, se nuk qenë ka adhurimi vetëm thjesht, një praktikë mekanike, rutinore, që nuk ka shpirt. Aja ka formën e vetë, për shpirti i saj është qetësimi i zemrës tënde. Kjo është një sekret. Në nën tjetër shohim, për shembull, Allahu Xhallahu Ala fletë për disa adhurime, dhe përmendë se flakja disa veseve dhe dukurive negative bëhet pikrish për mes të adhurime. Ne kuptojmë kjo që i ka fshesia, pra. Nuk qenë ka forma. Ne mund për shembull të kalojmë kohë të gjatë duke studiuar, e pse drejt ka falet në këtë kohë. Të ke vënë, kjo është koha që Allah e ka përcaktuar. Po të kalojmë këtë pyetje tek pyetja tjetër. Pse drejt ka? Pse namazi? Allahu thot, inë salate tenha
anil fahshai wal munkar. Namazit të largan ty, të pastran ty nga çdo ves dhe dukuri negative, çdo punë e shëmtuar dhe e pamoralshme. Do thot sekret i këtij adhurimi dhe fshehtësia e këtij adhurimi që fshihet brenda formës së tij është të më bën mua të pastër në ndërgjegjen time, të pastër në moralin tim, të pastër në gjuhën time. Prandaj në qoftë se un mbetemi pa pastruar në këto fusha, un jam dalë tek porta e formalitetit, s'kam shku më tutje, e kjo është gabim. E kështu më radh. Allahu xhallahu ala kur flet për agjerimin, thot u është bërë ju obligim agjerimi e kështu më radh, la'allakum tattaqun, që t'jeni të devotshëm. E tash ne duhet ta zbulim çfarë është realisht devotshmëria. Kur të zbulim çka është devotshmëria, a kuptojmë se Allahu xhallahu ala kët objektiv madhore të rëndësishme për jetën tonë e ka përcaktuar të arrijet me agjerimin. Do thot fshehtësia e obligueshmërisë së agjerimit nuk është në praktikën e ushqimit, por është në arritin e objektivës madhore që është dëvëshmëria. Në këtë mënyrë ne bëjmë lidhje mes adhurimit dhe rolit që ka kjo adhurim në jetën tonë për të arrit objektivat madhore të cilat realisht e përbën jetën tonë. Realisht atje është jeta dhe është jeta. Prandaj jeta nuk është në shfrytëzimin e aspekteve materiale, absolutisht. Aja është kallëpi i jetës, aja është formaliteti i jetës, por shpirti i jetës dhe gjallëria i jetës është devshmëria, është besimi, është qetësia shpirtërore, është pajtimi me caktimin e Allahut të manduar, e kështu me radhë. Por kush ta mundson këtë jetë kështu për të tejkaluar formalitetin material të kësaj jete? Adhurimet. E si bëhet kjo? Po kur i njohim ne fshehtësitë e këtyre adhurimeve dhe i synojmë këto fshehtësi. Allahu xhallahu ala na përmend në Kur'an se ekziston mundësia që njeriu të ndihet gjithmonë i shoqëruar me Allahun e manduar. Dhe kjo i a bën një ndjenjë të brendshme që kur nuk është i vetmuar. Do të thonë sot e dim se një nga problemet shoqërore është vetmia. Jo fizike, se njerëzit kur s'kanë qenë do të thotë më të dyndur edhe nuk ka pas më densitet popullatës së sot që kapën. Andaj fizikisht ne nuk jemi të vetmuar, ne jemi në shoqëri, por emocionalisht ka vetmia atë. Shpirtërisht ka vetmi. Prandaj njerëzit për shkak se nuk i njohin fshehtësitë e jetës dhe nuk i kërkojnë përmes fshehtësive të adhurimit kanë mbetur pa shijuar ëmbëlsinë e kësaj jete. Andaj Allahu xhalla xhelalu kur flet për këtë çështje ne e kuptojmë se do thotë namazi që janë ka shoqërim me Allahun, a ndihen këtë shoqërim? A ndihen këtë përkrahje që vjen nga Zoti i Gjithësisë? Ose me këtë adhurim, ose me atë, ose me shumë të tjera që mund të flasim për to. Mirë, Hoxh. Fakti që unë i drejtohem namazit, thonë jam bindur Zotit. Por ndoshta mungon fshehtësia që ne po flasim e qëllimit vërtet të këtij namazi. Ti të dallimi tani. I mos njohje se fshehtësisë dhe i namazit praktik. Në moment që kam ardhur, mendoj që jam praktik tu, më thënë se jam përgjigj, më thënë kësaj thirrje. Ka dallim? Adhurimi mes njeriu i cili tenton të inkuadroj zbulimin e fshehtësive të adhurimit dhe përmes tyre të përjetoj namazin, dallimi mes namazit të këtij dhe namazit të njeriu i cili është i mjaftuar me aspektin formal dhe me rregullat juridike të namazit, po pa të kaluar pragun e tyre për zbuluar më tutje fshehtësit, dietarët kanë thënë se dallimi mes tyre është sikurse largësia mes linjës perëndimit. Kaq larg. Madje Ibn Qayyim rahimullahu thot, mund të gjesh dy njerëz të bashkuar këmbë për këmbë namaz. Në të njëjtin saf, duke u fal pas të njëjtit imam, por dallimi mes namazit të dyve është sa largësia mes linjës perëndimit. Atë është shumë afër. Realisht nuk ka më afër. Janë duke u prekur krah për krahu, këmbë për këmbë, janë të ngjitur si në asnjë pozicion të jetës pas namaz. Falen mas njëtë një mamë, dëgjojnë të njëtën Kur'an, e falen të njëtën ku. Kjo është aspekti formal. Nuk i bënd të dëlluashën fare. Nuk i bënd të dëlluashën fare. Por në thelbë, në origjinë, ka dëllim mes namazëve të dyve,
sa mes linzë prendimit. Dhe kjo neve tash na bën me kuptu se sa ma tepër ne njohim fshetësi të adhurimeve, aq ma tepër ikim në drejtim të kualitetit nga formaliteti, i cili e shëndër adhurimin në praktik mekanike që dikur bëhet e lodhshme. Që dikur bëhet e lodhshme. Andaj, dalan thënja e dikujt, elhamna që e krym namazën u falem, në kuptim të hjekës qafe, obligimit, obligimit, edhe dalan fjale pejgamberit sallam, e rihna biha ja Bilal. O Bilal, në esjel qëtësin dhe pushimin me atësirin të ndë të këndshme për namazë. Pra ndaj, në qofë se dëshrujmë që tash të bëjmë edhe ndarjet që i shkakton këtë dalim, mund të them se dalimi mes dy adurimeve, do në këti me inkuadrimin e fshehësive dhe këti pa qarë kokën fare për të fshehësi, shkën në tri dimizioni kërësore. Shkën në tri dimizioni kërësore. Dimizioni parë që e bërë me dalu shumë të parin nga i dyti është aspekti indikimit të adurimit të gvet individi. Dimizioni i dytë që e bën me dalu adurimit të parin nga i dyti është aspekti i përjetimit të adurimit. Dhe e treta, ose dimizioni i tretë që bën me dalu adurimit të parin nga i dyti është aspekti i motivimit. E këtu e në tritë mjaftushme që bëjnë me pas me të vërtet largësi të madhe mes këti adhurimi dhe këti adhurimi jo në formalitet, nga si janë të njëjtë në formë, por në origjinën e thelbë që thash përjetimi i këti dallon nga përjetimi i ti. Ndikimi të ky dallon nga ndikimi i taj dhe motivimi që i ka ky dallon shumë nga motivimi i ti. Aja që ka bërë me dalu është vetëm fjala e quajtur fshehtësi i adhurimeve. Që të thotë në bërmirë të marim nështë ta një nga një këto fjallë, ndikimin, përjetimin dhe motivimin. Pa. Sëpse në anë juridike të thotë janë gjithë njësoj, falen apo agjërojnë në mënyrën praktike të aparencialet adhurimit. Lërtë marim se cilin më vete, sëpse mendoj që nuk ka regull të përgjithshëm për se cilin. Se cilin të bëjë nështë atë analizën, meditimin, sëpse i qëllimi është meditimin. Një roqë. A bërë me folë kjo pjesën e ngelur, kjo pjesën e dytë emisionin, për ndikimin? Në regull. A dhe pasaj në futemi thë në pjesën e fundit, në përjetimin dhe motivimin. Po. Gjdo adhurim që Allah e ka kërkuar për njëve, do dhëtë synan me ndiku të këni. Nuk është pa ndikim, nuk mundet një adhurim. Nuk ka mundësi. A, s'ka që. Ja, nuk ka mundësi. Uh-huh. Do dhëtë, gjdo barikadim nga ana jonë që i bëhet, ndikimit të adhurimit është dështërimi i adhurimit. E si barikatohet njeriu, barikatohet me formalitet, duke u mjaftuar me këtë aspekt. Nga se ka rezistues të mbrana, që nuk lejojnë ndikimin nga jashtë. Se zakonisht ndikimin nga jashtë është një fjalë e qortuar, na e kemi traditën tonë, pse mund ndikon nga jashtë, apo, por varësisht nga burimi i ndikimit. Nëse burimi i ndikimit është fisnik, si jo, du t'ja hapim dyert. Në këtë rast, nga kush po vijë ndikimi? Nga Zoti i Gjithësisë. Do të ai po dërgon begati dhe mirësi për të ndikuar të ti. A do t'i hapësh zemrën apo do e mbash të mbyllur? E këtu është dallimi mes atij që adhuron Allahun me njëjën e fshësive dhe atij që barikadohet në formalitet. Është i barikaduar komplet. Ndikimi i taj vështirë gjon rrugën atë. E këto është roli i meditimit, të rrëdhë fshësive të adhurimit. Unë ndalën dhe mendaj, që sa ko, pa marë namazin si një pa. Praktik, në marë shemull i përgjithshëm nga se duhet më folë detajesh për këtë qështje. E marë namazin dhe meditaj tash. Dhe them, prej kur kanë fillu më falë, e deri më sëtë, cëtë janë ndikimet kryesore, që mund t'ja atribuoj namazit. Të cilat nuk kisha pas mundësi me i arrit, po mos ishte namazit. A i di, për shambull, qka kam bëshu për të mirë njëtën time, dhe mund t'je mirë njës, kushtimisht namazit për këtë. Nga se pa te, s'kisha marrit këtë kura. Që ta njojim namazin tonë, Allah, njëtën tonë përdeshme.
dhe nga njohja që e kemi për ndikimin namaz tek ne, ne edhe dojmë namazin pastaj. Ne dojmë namazin. Ti për shkak se ka një niyetën tënde që ka ndiku për të mirë, ti e din se mësimi me kët ose ndaja me kët njerëj apo më ka sill niyetën tim unë di çka më ka sill. Kët. Dhe varësisht sa janë të rëndësishme këto pika njëtën tënde, ngritet niveli i respektit për këtë njeri. Sa ma pak i njëm këto pika, bie rëndësia këtë njeri. Kështu është jeta. Prandaj për shembull, veç një aspekt të ndikimit njët, që e kujtojmë për prind një ta, në bënd të mbëmi koka tona. Veç kjo aspekt. Thjesht, ndikimi i tyre në zhvillimin dhe shëndetin tonë. Kusht ka ruajtur në fillim ku nuk e ditë ta dallosh zjarrin nga uji? Prindrit. Ata janë kujdesur. Dhe ndikimi i edukatës së tyre vazhdon të jetë prezant jetën tënde. Prandaj për aq sa ti në jetën tënde përfiton nga ky ndikim, rritet dashuria për burimin e ndikimit. E kështu të është adhurimi, Allah nderuar. Ti e kupton, pa këtë namaz, unë do isha këtu. Andaj ky namaz kështu po ndikon tek unë. Dhe sa është më rëndësi për mua ky ndikim, shtohet dashuria për burimin e ndikimit, e që është namazi. Dhe rëndë nga kjo pastaj rritet dashuria për Zotin e këtij burimi, Allahun te bareku te ala. Prandaj namazi ndikon të shtohet dashuria ndaj Allahut. Namazi ndikon që unë të përmirësojm këto aspekte. Namazi ka ndikuar tek unë kështu dhe kështu e kështu më radh. Prandaj unë i thamë nga njerë disa njerëzën bisedes ti për musliman me vetës time, nështë pak del nga kjo tem, po ka shumë lidhe me këta. Po kam të shimë me e thënë, nga se e kënëzaj të dëbëshme, ku e di. Vlojnë dëruar, ne kemi nevoj që të dëshmojmë praktikisht se si jetohet me islam. Si jetohet me islam? Nëse dikushet, po, këtë e dimna, kjo është shumë e thjesht, në regullë, po e zbërthim praktikisht. Po e zbërthim praktikisht. Ne si musliman kemi nevoj të prezentojmë modelit e suksesit në këtë rafsh. Modelit e suksesit në këtë rafsh. E, jeta ka shumë rafshe. Ka rafshin individual, ka rafshin familjar, ka rafshin shoqëror, ka rafshin ekonomik, ka rafshin social, ka shumë rafshe caktuar. A kena arrit ne, si musliman praktikant, të sillim modele të pamohshme, të suksesit të ndikimit të islamit në rafshin familjar, që të tjere të binden për ndikimin e këtij islamin e të në tonë? A dikush, po ka raste, unë të ashtë të abit të kondërtën. Këto raste, ekzistojnë, nuk e maj faktin. Mirë po, ekzistimi i rasteve të kundërta, po e zbej këtë rast dhe të, a dytin për e bën më të theksuar se këtë të parin. Prandaj, ne si musliman, a ma te për kemi dëshmuar për ndikimin e islamit njëtën tonë, për të përqapo, për të bashku? Praktikisht, mos më tregoja që Allah në Kur'an se e di. Praktikisht, se ne kemi dëshmu? Se islami, për shembull, të gjithë e din ensart, efsi dhe khazri që si kanë qenë. Të gjithë e din. Kejt arabt e kanë ditë se këta njerë njën duke u faru, njën nga një. Nga luftat e shumë të me zvete. Si janë bë musliman, e shkrije dhe emni efsi dhe khazri, nuk e gjithëtan, njën ensar. Dhe praktikisht e kanë dëshmu si islami nga të soptuar, nga të luftuar, nga gjakosur me zvete, i ka bërë vlazër të bashkuar. Praktikisht. Dhe nuk ka pas mundësi asë një rast i izoluar pastaj të aprish do të thotë atë fuqin e ndikimit të madhë të islamit të këta njerëzat. Ka pas ato konflikte me sahabëve, ka pas ato kanë njerëzim fjallos me zvete. Mirë pa aq ka qenë ndikimi i fuqishëm në aspektin pozitiv, këto nuk janë vrejtë, Allah. Tek ne, po kanë vrejtë, po ndodhe kondër ta. Tek ne kanë ndikim pozitiv. Po aq është i fuqishëm e tjetëri, sa që nuk po mundësën mbijetesën e rasteve të këtila të sukses shmapëtën. Prandaj, ku është ndikimi ju në islamit, njëtën tonë të përdeshme? Ndikimi jëmë si bashartë, pashamë unë tullëm mendaj, bisetëm e grunë të ndë,
dhe hajde po meditojmë për shembull, si kemi jetën. A ka mundësi të bëhet më mirë? Çfarë aspektet e mira të jetës tonë? Aspekti i mirë të jetës tonë janë ulë respekti, nuk kushton ndonjë ndaj meje, mirë kuptimi, marrja e mendimit, konsultimi, ka shumë aspekte. Në rregull apo? A ta merr mendja gruaja nderuar se kisha më i pas çto? Apo po mos isha musliman? Do thot, a ke vërejt se gjitha këto i bëj për shkak të fesë, jo pse unë jam burri i mirë? E kuptoj ndikimin e Islamit në jetën tonë apo? Do thash shiko, atëre gruaja kupton se feja e burrit është më e rëndësishme se çdo gjë dhe ja ruan, jo vetëm për shkak të tij, po edhe për shkak të vetes vet. Dhe e kundërt ta gjithashtu apo? Burri e kupton se feja është element i rëndësishëm për lumturinë bashkëtorë, përndryshe. Përndryshe zbehet ajo. Andaj burri e konsideron ruajtjen e fesë së gruas gjë primare në jetën e tij. Dhe kështu bashkë me vetë ja ruajnë fenë e tij. Edhe për hir të Allahut, por pastaj edhe për hir të njëjtë më të mirë. Kur ndodh kjo? Kur ne meditojmë për ndikimin e Islamit dhe fillojmë ta ndijmë praktikisht jetën tonë për dëshmat. Andaj kjo është meditimi i fshehtësive të adhurimit rreth ndikimit. Do të thotë fshehtësit si ndikojnë adhurimin tonë ose në përmirësimin e jetës tonë kështu më radhë. Prandaj na kemi nevojë të ndruar që kolektivisht përmirësojmë këtë rrugë si musliman, që praktikisht të dëshmojmë se Islami na ka bërë kështu. Por fatkeqësisht vallahi jam i bindur se nëse ne e reflektojmë praktikisht si duhet, çfarë lloj fushate madje edhe e egër mediale të jetë, nuk do të ketë mundësi absolutisht të rënën atë që kemi ndërtuar ne përmes ndikimit. Por nëse dikush bën fushat kundër neve dhe e anërim këtë fushat, do të gjejmë se brumi i kësaj fushate në përqindje jo të vogël vjen nga vetë muslimanët. E pastaj ai zbukurohet e shtohet, është normal, mirë po, është një brum që është më real, është nuk është jo real atë nga ana e muslimanëve. Prandaj ku është shembulli? Ku është modeli indikimit të? E kjo është për ndikimin që ka shumë çka më u thon, por dua të them që është dimensioni i parë i rëndësishëm që dallon adhurimin edhe kuptimin e Islamit të atij që e kupton dhe e adhuron Allahun përmes njohjes së fshësive dhe atij që nuk çon kokën për këtë, më rëndësi është formaliteti me kry obligime dhe jetë përpara. Është tek ndikimi. Ti e vren ndallimin ndikim, si ka ndikuar te ky, e si ka ndikuar te ky. Allahu shpëtoj. Më do vinë në pjesën e tretë për të parë dhe dy pikë të tjera për jetimin thënë dhe motivimin. Me njërë mbas pyetjeve do të kthehemi të nderuar miq në pjesën e fundit të emisionit ton, meditime rreth fshehtësive të adhurimit. Atëherë, fjala adhurim më kujton për shembull më së pari adhurimin ndaj Zotit. Dhe është adhurimi më i padiskutueshëm edhe më i dobishëm, edhe s'ka nevojë as për koment. Edhe ne psikologët gati sikur kemi kopjuar këtë gjë dhe është një libër mjetet që thuhet shprehimisht. Adhurimi kryesor thot Zoti i pari. Pas ti thot vjen nëna, pastaj vjen babai, pastaj vjen ti, të gjithë të tjerët nën. Nën. Sepse po të mos ndodhe kështu, po që se ne i shikojmë të tjerët, njerëzit, sendet, mjetet, mbi ne, me neve ndodhe që quhet procesi i ngrirjes. Nuk jemi në gjendje pra që të vlerësojmë veten. Kur themi ta shohim veten mbi, nuk kemi parasysh ne që të jemi me ndjemdhëj, po të shohim vlerat tona. Tani, por adhurimi nuk duhet të jetë bllokim. Të nderuar miq, jemi kthyer përsëri në studio për të vazhduar pjesën e fundit të emisionit ton meditime rreth fshehtësive të adhurimit. Ozhën, përmendëm që kishte dallim të madh mes atij që e njeh fshehtësinë e adhurimit dhe atij që nuk e njeh. Dhe prej tyre ishte ndikimi, përjetimi dhe motivimi. Folën për ndikimin dhe mendojmë që u qartësuan besoj përjetimi. Si mundem thënë të dallojmë përjetimin, edhe unë do të të bashkoj të dyja pyetjet edhe motivimin njëkohësisht, domethënë, dhe perfekt kohës. Po, ne jemi duke folur për dallimin mes adhurimit të dy personave.
dy adhuruesve, të ati cili e ka inkuadruar edhe aspektin e fshehcive në adhurim, dhe ai që e ka preashtuar këtë aspekt të rëndësishëm, apo nuk e ka prezent sa duhet. Tham, dalimi i parë shfaqet tek ndikimi. Ndikimi i adhurimit tek personi që e ka të shoqëruar në adhurim edhe arritjen dhe realizimin e fshehcive të adhurimit, dallon shumë nga ndikimi i adhurimit tek ai që se ka këtë aspekt të inkuadruar. E dytë është përjetimi. Namazi, adhurimet përjetohen, vëllezër. Madje disa dietar është interesant e kanë përjetuar deri në atmos adhurimin, të kënaqësisë dhe lumturisë, saqë në raste të caktuara kanë thënë, në qoftë se me kësi përjetimi jetojnë banorë në xhenet, shumë që ka jetë e mirë. Para mendo, ka arritë përjetimit. Sa që disa kanë thënë, në këtë botë është një xhenet. Kush nuk futet në ta, vështire ka të futet në xhenetin e ahiretit. Aja është xheneti i nështimin dhe Allah të manuar. E këtë xhenet nuk ka të bëjmë aspektin formal, po ka të bëjmë aspektin e përjetimit të adhurimit. Këse xheneti nuk është hyrje formale me një vëhen, por përjetim. Përjetim i knatësive, përjetim i bukurive, përjetim i begative që Allah u Gjellewala i ka pregadit për apët i në xhenet. Nga se, para mëna, ti thua dikujt, ti e në xhenet, po i vizitor. Veç dela. S'ki me përjetu asgjë. As knatësin, as bukurin, as sin, as asgjë. Te ke fundë, qka është e po? Edhe ata që shkojnë në xhenem. I thua, keni menet ju në zjarë, ama nuk e përjetu një dënimin, apëm. Atër, kjo formalitet. Andaj, përjetim është e cili jep kuptim edhe shpërblimit edhe dënimit, edhe kështu edhe adhurimit. Prandaj, përjetimi, djetarët e kam përmen se përjetimi ose adhurimet kanë shije, dhe kjo shije përjetohet. Veç me një rast, thot Ibn Recepi, rahimahullah, nuk mund të përjetohet. Atëra kur kemi të bëjmë me zemër të smur, në gjashëm si kurse trupi i smur, i cili nga smundja e ka të pa mundshme ti shijan shije të ëmbla. Problemi kaj. Jo që produkti nuk është ëmbël, ajo shumë ëmbël. Por shqisa që ai me të don me përjetu shijen e kësaj ëmbëlsire është e smur. Andaj ne mund ta shërim zemrën tonë, sikurse thash në fillim, të komunikojmë në mënyrë të shëndetshme me Zotin Xhela Xhelalu, atëherë kur ne e shërojmë këtë zemër me adhurime, gazetojmë me helemi i zemrës, ato janë shëruesi, ato janë ilaçi i zemrës. Por jo aspekti formal i tyre vetëm, por atër kur bëhet me meditimin e fshehtësive, e fshehtësit të futim një botë pastaj tjetër, ku atje krasë ndikimit është një përjetim tjetër, është një botë tjetër, është një jetë ketë tjetër, është një namaz tërësisht tjetër. Dhe para disa kohë, lezoja një përvoj të një nga djetarët bashkohor, i cili, normalisht, është falë me dekada, po ata rasin që të shkojnë në Mekë për të bërë umra, thot edhe mëra në dorë libri i Ibn Kaimit për fshehtësit e namazit, Esraru Salah, fshehtësit e namazit. Thot edhe duke lexuar atë libër, nëmesh edhe ishte ambienti i devësmërisë, normalisht në qabë, tha, fillova që, aja atë libër e ka lexuar dhe maherët, normal, pa të shkësoj rrëdhe me meditim, të shkësoj rrëdhe me përkushtim në ambient tjetër, thot edhe pas studimit dhe meditimit të gjatë të këti libër dhe të asaj që kështë thënë aty ky autor, unë gëdhe mi falë dy rëqate. Tha ju betohëm në Allah në madhë se ishin hera e parë që falë është në këtë njërën. Nuk isha falë asë një herë kështu për para. Nuk isha falë ti, ke falë namaz, ke në këmbë, e ke këndu fatin, po përjetimin. Nuk të taj namazin se kësha falë kur joja, përjetimin e kësha si herë të para. Të. Andaj, fshehtësit e adhurimit, njohi atyre, lëndëruar, të i kalimi aspektit formal. Ajo është në rëndësi, por ta konsiderojmë shumë më të rëndësishëm thelbin e adhurimit, origjinën e adhurimit, bazën e këtij adhurimi, fshehtësitë e këtij adhurimi, ku na shpije ky adhurim. Atëherë do ja hapim vetes tonë subhanallahu një korridor shumë të rëndësishëm që freskia e tij mund vjedhë nga xheneti. E që i sill njeriu të pritime të cilat nuk ka pas rastin të ndinë më herët. Allah na mund të saftohet. Edhe tek motivimi shkurt, dallimi është shumë i madh. Njeriu i cili e din ndikimin e adhurimit dhe e din sa e ka më rëndësi,
dhe është i etur për ta përjetuar atë freski që përjetoi para pak kohë, motivi i tij për t'u rikthyer prap këtij adhurimi dallon nga ajo që as nuk e ka përjetimin, as ndikimin, nuk ka asgjë përveç se ngarkesës së detyrës. Ajo ka për me kry detyrën. Dallon rënësisht Allah. Wallahi dallon shumë afër. Sikurse për shembull ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se nuk vajton njëjtë gruaja që i ka vdekë dikush dhe ajo që është e paguar për këtë. Nuk është, apo. Ka në të kaluarën për ta bërë më madhështore ceremoninë e vdekjes, kësë kanë paguar ato që vajtojnë. Ajo vajton ajo është ti për të shënuar aspektin e jashtëm, ajo vajton. E po dallon nga vajtimi i nënës për birrën e saj. Dallon shumë vallaj. Dallon nga vajtimi i gruas për burrin e saj. Ai e din rani çka ka hub. Sa ai ku e din, ai ka më të parë atë. Ai ka më të pagesa. Ka pagesa. Edhe ai që ka më të shkarkimin nga ngarkesa, por nuk e ka të përjetimi. Motivi i tij nga i të parit, i cili vrapon ka adhurimi, vrapon ka burimi i jetës, vrapon ka përjetimi dhe knacia. Jo ndallime që vetëm mund të vallaj përjetohen në shtirë të përshkruar. Kjo motivimi e stimulimi vazhdimësisë e adhurimit. Po, po, stimulimi i vazhdimësisë, gatishmëria për ta kry, apo gjithashtu motivimi edhe për ta shtuar adhurimin, duke mos u mjaftuar që me gjërat obligative. Ai cili, për shembull, Allahu shpëroi, kjo është detaj më rëndësi, ai cili, për shembull, disi e ka si nga kjesë namazën, ai falë për zvokët e hamna falët, po s'ka në një pritim caktuar, nuk ka në dikem caktuar një në ti namazit, nga se nuk i një këto fshesi, këto sekrete. A ta mërmene se i njëti është në gjeni me prish gjumi natën, edhe më falë për një të lovët gjatë, nuk ka më tivë Allah. A i farëzin me nëzë ka falë, apëtan. E lene më me prish gjumi për i qka që se ka obligat e falë, apëtan. Por ata që nuk janë mjaftu, nuk ka qenë racion i bollshëm për ta, i ushqimi spirtuar 5 vakte. Kjo është për mu një kafshat, Allah. Nuk ngopë me kachun. Kjo njëri, ata mërma që nuk vazhdojnë racionin e ushqimit dhe më tuqje, po si jo, Allah. Me njëra, ti kur shkon diku me një ven me ngrën buk, por nuk e ka përmbush as përse ofra apetitin tënë. Kur shkon shte peqfarë, kërkon buk për zdyti, që ta mbush apetitin e përën. Andaj, këtu është dalim në motive. Ai që e pretën adhurimin, ai që e shën ndikimin pozitiv të vazhdueshëm të adhurimit në jetën e tij, ky njeri ka motiv të papashuar për vazhduar më tutje, për të tejkaluar çdo sfidë që i qëndon përballë adhurimit, për të braktisë çdo kënaqësi të epshit të tij për t'u përgjigjur adhurimit. Ka motiv të uqeshëm, nuk mund t'jam push këtë motiv as gjumi, as epshi, as fadoknacija, as dembelija, as përtacija, as zë, ka si motivi ti i rënën të gjitha këtu pengesa. Por aj që se ka këtë motiv të ndërtuar në ndikim dhe pretim, një hapi e gojës, apo, ati e largon adhërinë, dhe të nesër, inshallah, ta është apëshë për mërë gjumi. Andë kjo është aj që duhet të kuptojmë që në esil, e njohje e fshesive të adhurimit, e cila përfrim këto tri dimenzione të rëndësishme, e që ne duhet të meditojmë. Të meditojmë për ndikimin, të meditojmë për përjetimin, dhe të meditojmë për motivimin, e këtër këta bëjmë përmes, njohje se fshesive të adhurimit. Allah në rëftat. Allah të rëftat. Allah të rëftat. Atër me këto fjallë në hoxës, ne embim ndërruar miq edhe misionin e sotëm, njohim mirë ndikimin, përjetimin dhe motivimin që jep adhurimi. Një fshetsin në mjetë tyre dhe shpresojmë të kemë përfituar dhe në adhurimet tona. Allahu ndëroft, eselamu alaikum, o rahmetullahi, o barakatuh.